ashtu si kurse ne e premtuam pak më parë, do të kemi një performance live në fund të emisionit, ndërsa në ka ardhur një mikesh shumë e dashur edhe shumë e shtrenjt, jo vetëm për mua, jo vetëm për emisionin, po kam përshtypjen që një mikesh është ndruar edhe për Arionin, duke qenë se ajo ka qenë prezente edhe më parë në këtë program. Në ka ardhur apo sa fat për programin nga Prishtina, ndaj e falenderoj dyfish më shumë Kadrijet se nolli sot me ne. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Gjithashtu mirëmëngjes edhe përshëndetje për gjithë shikuesit e televizionit Ora. Është shumë kënaqësi shumë e madhe të jemi në mesin e juaj, edhe pse herën e kaluar kemi qenë po shumicën e rasteve. S'është e njëjta gjë. Shumicën e rasteve nuk i kam dëgjuar as pyetjet, mirë mandej kur i kam pa edhe përgjigjet, kam thonë, kam pas kam pyet diçka tjetër, edhe diçka tjetër i kam përgjigjur. Ka pas probleme interneti, ka pas probleme interneti dhe ishte erë, frynte shumë erë. Po, pasi që po vjen në përgjithësi nuk është se i bëjmë pyetjet e sakta, kështu që rrihet qet. Po. Nuk e vjen demerita jote. Kadrija, faleminderit shumë që je e prezente me ne sot, sigurisht kur mora vesh që ti këtë sezon të ri televiziv do të ishe pjesë e një televizion në Kosovë me një emision të ndin, kënaqësia ishte shumë e madhe, po ashtu sikur se e madhe ishte edhe dëshira për ta diskutuar këtu në program, pikërisht këtë nisëm të re të ndin. Na tregon diçka më shumë lidhje me emisionin tënd? Po, Ariola, tani kom fillu, do me thonë, radio televizionin Dugagjini, jam në emisionin e sportit, çdo ditë ku edhe gjithë shikuesit kanë mundësi me pa, do të thotë çdo ditë të javës nga hëna deri në të premte, me fillim nga ora 19:35, ku kanë mundësi edhe më informu për më të rejat e sportit vendor, sigurisht që edhe nga rina ndërkomtare, sportit e ndryshme, kështë. Është i format që të ngjan, të pëlqen? Realisht është, do të thotë sportit për mu, ka qenë një fushë krejtësisht e panjohur për mu, po ashtu e kompasi është aktualitet shumë edhe është bë trendi kone fundit që vajzat me qenë në moderimin e sportit edhe kompasi arsyshme mu qasë në atë pjesë. Pra ke bërë një full immersion me emra lojtarësh, emra skuadrash. Po, kam fillu me mësu, se bagën e fillim e kom pas fështirë, po ta shumë adaptu, edhe është stafi është përgjithsesh jashtëzakonisht i mirë, më kam bu mundi shumë mirë, e kom pas një pritje jashtëzakonisht mirë nga gjithë, një ngrotësi, edhe kështu që po më pëlqen, po ndi e mirë, tani dita ditës normalisht. Do përmirësohesh pa dyshim. Më së shumti mendoj jo në lidhje me tematikat, sepse ato janë tematika të cilat ti i nje, i ke prekur në të përditshmen tënde, po mbesoj me emrat. Unë jam njëri që i kam problem me emrat, dhe kur mendoj që të mbash mend ai shumë emra, ai shumë emra lojtarësh, ai shumë emra skuadrash, do të jetë jo fort e thjeshtë për një vajzë e cila në jetën e përditshme nuk është se ka të bëjë shumë me to. Po, normalisht me qenë se nuk është vetëm fusha e futbollit, po e tenisit, e basketbollit, e gjitha fusha, ka mësi nga njerë edhe që ngatrohen këto, po mundohem të kujdesim edhe për atë pjesën. Të përfshihesh. Nuk e di, a ka ndonjë zhvillim tjetër përveç futbollit në Kosovë, se këtu në Shqipëri vetëm futbolli ka interes shumë të madh, pjesa tjetër, basketbolli, volejbolli, shpeshher janë, duket sikur janë lënë pak edhe në harres. Jo, realisht ka pas, do të thotë ka pas edhe basketbollit që ka pas më zhvillu jashtë vendin ndeshje, po për shkak të situatës globale dhe ato gjitha jenë pezulluar, kështu që futbolli dhe aje pse pashikus, do të thotë, po... Ndërkohë është tjetër, kemi edhe judos që zhvillu, do me thonë, loja ndërkomtare, ku edhe kemi pas fitus, do të thotë, nga Kosova, e kështu. Kadrija, ndërkohë që një televizion i ri që sa po është hapur, apo jo, nuk është të ka shumë vite, si emër është emër i... Jo, faktikisht, Radio Televizioni Dugagjini ekziston që 21 vjetë si radio. Si radio, ama, po. Po, si radio. Andej është bukone fundit, po është momentalisht është televizioni më i mirë. Kështu kam dëgjuar që është një ndër ekranet më të ndjekura sot për sot, dhe që po blenë dhe temi personajet më të mirë të ekranit. Po, është televizioni më i ndjekur në band. Dhe ti ke marrë një format në orën 19:35. Wow! Në atë kohën kur janë gjithë në shpe. Është fatë, është kënaqësi. Si erdhi ky program në jetën tënde? Ishte propozim nga drejtuesi? Po, ka qenë propozim nga ana e tyre dhe normalisht nuk kam hezitu edhe për përgjigje pozitive. Do thotë, e kom pas një pritje jashtëzakonisht mirë nga gjithë stafi. Janë shumë të mirë, më kam përkrua dhe në aspekte tjera, edhe kështu që po ndihem shumë mirë, shumë rehat aty, edhe kështu. E vërtet është në fakt... Mendoj që kemi me bo edhe mandeje në ndërkohë dhe sa në tjera aty, përveç sportit, fusha tjera mu përfshi kjo.
Pikërisht unë këtë dhe doja ta diskutoj edhe ta pyesja me ty, cilat janë ndoshta ambicjet që ti ke për të ardhmen tënde në ekran. Aktualisht sporti, pasi që ecë ka dhe më herët, pasi është trendi, do të thotë na me qenë moderimin e vajzave, po më pëlqen. Do të rini ko, nuk e di për të ardhmen, ndoshta do të çuasim krejt me një format tjetër, nuk i dihet atë, kështu që e kuptoni ma vonë, edhe pse të edin që gjitha projekte do të thotë pindoj me juve dhe herën e kaluar me kur ishim, gjitha risit, kështu që edhe për atë do e kuptoni. Do të jemi të parë se do ta marrim lajmin, ndërkohë që ndajë të pyesja. Kështu që publikisht po e them. Kadri, unë ndajë ngacmëja pak në lidhje me oraret, sepse të kesh një emision të përditshëm, gjithmonë në ditën orar live mbi të gjitha, sikur ta kufizon disi jetën, sado që mund të jetë në një, le të themi, në një mbrëmje të hershme. Po. Si që kam cikë edhe ma herët, do thëtë, unë kam qenë edhe në sektorin bankar, po tani që një muaj e gjysë nuk jam, kështu që unë gjithë herë e kom pas atë orarin strekë, më zgju herët më nxes, me pas punën, më bugati, me kry shumë sene tjera, edhe ma ndi nuk më ka pëngu dhe nëse kom diqka, dhe me thunë bazë dite. E tashtë ka fillu më më kap ajo monotonia, nuk është problemi pëse nuk po kom e qka mu marë, në mëngjes, po pikrisht pse është orari strikt edhe është në baza ditore, do të thotë 19:35, është një farë kufizimi edhe... Dhe përgjegjësie madhe, a? Po, definitivisht. Se ti në bank mund të thuash jam pak pa qef sot nuk po vi, po, tërkoj që në ekran a priori dhe ti është aty. Po, normalisht edhe shikusit nuk e shohin atë pjesë nëse ti e keq, ose pa disponim, ose pa gjëm, gjithatë e do është me mbulu atë pjesë. Ja, pjetar jollë. Adrien, sa e vështirë është që të arrish të mbijetosh në një treg prezantuesish si kursa i Kosovës? Si do të ma përshkruaje ndoshta me pak fjalë? Definitivisht të ne janë hap bagi televizione, edhe është krejtë mbarës e qka servantit e njerëzit, cilat emisione do të thotë që marrin shikushmëri më tepër, qka edhe kështu që televizioni jo në aktualisht edhe pse ndosha ka qenë edhe politika aktuale në venin tonë edhe sidomos gjatë kohës e pandemis edhe kjo ka qenë ndoshta edhe arsye pse ka marrë një hafë të jetë madhë për shkak shikushmërisë edhe për shkak të emisione, formatëve të emisione që i posedon. Nuk e dishtë të kjo është. Ishte bërë, se unë vizitova për para jo më shumë se sa një muaj radë televizionin Duka Gjini dhe ishte bërë një investim fantastik edhe mu duke që ishte me një frymë shumë rinore, këshu që vërtet ambjente shumë të bukur, është stafja zakonisht i mirë, shumë për të bërë një paralelizëm, Kadrija, nëse më lejon, në Shqipëri duket sikur televizioni e ka humbur pak shkëlqimin e vetë, ose më saktë në Shqipëri këto kohë të fundit, publiku është vendosur edhe në për platformat të tjera, sikur se janë ato digitale, ose Netflix, ose Prime, me pages, ose dhe interneti, YouTube, etë tjera. Ndërkohë që Kosova vazhdon të ketë një fokus të jashtëzakonshëm të televizioni. Si ka mundësi, kaq pak kilometra diferencë dhe ky dallim kaq i madh? Realisht, unë e mendoj që prapë se prapë televizioni do të të është imazh dhe nuk mundet askush me zbi. Nasha është kjo periuda që mundet pak sa më tërhek njerëzit. Në kohë caktume, po mendoj që është diçka stabile dhe nuk mundet më zbi asë njerë. Televizioni Kosovar, ndërkohë, vazhdon të lançoj VIP-a, prodhon, ka një prodhumitari shumë të madhe. Po, ja zakonisht, si do mos kohën e fundit, ja zakonisht ka prodhimet emisione të reja, emisione showbizet. Qëfar ecën, showbizi ecën shumë? Ecën showbizet. Në fakt, kam dëgjuar që në Kosovë ecën shumë dhe politika, edhe ka pa fund vëmendje politika. Po, definitivisht politika, të na është aktualitet dhe... A ka konkurencë shumë të fort midis prezentueseve në Kosovë? Nuk mendoj sa ka në Shqipëri. Është lufta me madhe. Është me madhe këtu, e? Po, definitivisht po. Është më shumë mendon ti në Shqipëri? Në Shqipëri. A do kishe qef që ti të vije me një projekt se jo këtu në Shqipëri? Po pse... Për të ardhme nuk i djetë, ndështë edhe mund të vi. Edhe mund të ndodhi, thaj. Me knatësi, mu Shqipëria më pëlqenë shumë, edhe pëse ndështë edhe kam shoqëri shumë të mua dhe këto, edhe kam dajtë edhe kod gjatë ma hiret, edhin edhe Ariola, kuën kur kam qenë edhe me Shqipëria, edhe kështu që më kam betë ajo dashnia dhe ajo respekti edhe për vendin edhe për njerëzit, edhe jam shumë e lidhur me Shqipërinë, sidomos për Tiranën.
Që e mundshme do t'ishte, sepse ka patur shumë vajza nga Kosova që kanë ardhur edhe kanë prezentuar këtu në Shqipëri, kujtojmë Djellza Kolgecin, kujtojmë Argjira Spansën, kështu që pse jo, ndoshta ata mendosh një projekt. Ndërkohë shqiptar në Kosovë që kanë prezentuar, kanë moderuar, ka pas? Ardi Gjebrea. Po. Për tej Arditit? Adi Krasta. Zdit këtë patur në... Atër, ju na keni sjell vajza, ne ju kemi sjell burra. Kështu duket se ka ardhur. Sigurisht ka drejsh përfshirë në një projekt shumë të rëndësishëm ndërkombëtar për sa i përket modelingut dhe unë do doja që ta diskutonim gjatë gjërave sepse u bë padyshim fokusi i medias jo vetëm në Republikën e Kosovës, por edhe në Republikën e Shqipërisë, por kam përshtypjen që do të shkojmë në pak publicitet jo jemi herët. Okej, kemi kohë për ta diskutuar. Më gjatë këtë nisëm të re. Na tregu diçka sepse neve intervistën e fundit që kemi qenë së bashku, kemi patur mundësi që diskutojmë për një bashkëpunim të ndin me një nga firmat më prestigjioze botërore, apo jo? Po, faktikisht është bashkëpunimi me Gisin, ku edhe kam marrveshjen, kontratën, do të thotë kemi konkretizu. Kështu që po vazhdojmë projektet edhe pse nuk ka qenë mundësia të jam aty, për shkak që ne në Kosovë kemi edhe problemin me liberalizimin e vizav, kjo që është tepër na kufizon në çdo aspekt, po është e mira asaj që e kemi pas mundësin do të thotë që gjitha mi kryu edhe me më vendin të. Vëthëm, do kishe mundësin të bëja një photoshooting nëse e mbaj mund të mirë me J-Lon, apo jo? Po. Me imaginat çfarë probleme nga sjell Covidi. Covid-i edhe viza. Gotat më të bukrat botës i ka penalizu pasaporta. Po, definitivisht po, e vendi jo në vund për këtë qështje. Kështu që ne kemi vendosë mi realizu dhe të thëtë projekte që mësë me mbetë në gjysë, mi realizu këto, o ne bashkëpunoj me një ekip mja profesionist, si që është Vulla Films që dhe të thëtë e ka bu realizimin e videos, cilën është transmitu ma heret e poatë, është Dafina Neziri për grimin edhe do të thotë fotografi jetën Bilik Bashi me cilën bashkëpunoj zakonisht edhe atyre atje ju ka pëlqyja zakonisht puna. Këtë mandej që kam pas me bo atë, kam pas vetëm të bëjnë në montajin e videos se ka qenë, po kërë është bo video, kështu që njerëzit cilët nuk e din shikuset vetëm e shojnë, nuk e din që kam shefet në brapa asaj. Do të të kom pas kone e limitu me vetëm 2 orë ka qena. Për të realizu gjithë videon që është transmituar të gjithë? Po, e kom realizu në Hotel Emerald dhe mandej kom pas vetëm 2 orë në dispozicion. Mandej për 2 orë është dashtë gjitha ato roba edhe me mendu për stilin se kom pas temen, stilit dhe të thëtë kombinimi nga dita në natë, edhe ko është dashtë me kombinu të gjitha dhe me mendu për se cilin detaj. Vetë? Po, vetë, edhe mandej edhe regulimin me bo vetë a ditë, edhe ka qenë një ditë te për stresuse, se është dashtë me liru dhomen dhe të thëtë se ka qenë në zonë, edhe ka qenë ajo vetëm një dhomë është pak më ndryshe se tjerat, edhe unë e kom dashtë basha të, e mandej ka qenë shumë stresuse dhe unë e kom thonë, po e kom pas datën, do me thonë deadline e fundit me dorëzu me datën 25, edhe është dash diri në ora 12 dhe mandej u frikosha, së të isha do të me penalizën, gjesi do të më mdojnë për humë dhe krejtë kjo, edhe mandej në qëfar rëthona, po ka qenë shumë rëndësi që e kom ndërgu dhe të thëtë në ko, edhe tjetra, para dy dit e kom marrë lojimin që do me thonë më kanë uru ata edhe për mes emili zyrtar edhe kështë me zo edhe me mesajë që ka qenë një ndër video që ka performu mësë mirë me 2.2 milion. Gjithashtu është frëgjiro asin me i falendëru gjitha ata që më kanë përkra edhe ty Ariola. Po, ishte video shumë bukë vërtet. Po, shumica njerëzë më i me thonë që do të thotë e kanë shpërnda videon edhe normalisht që kur ti e bën share, diçka do të thotë që e ke pëlqyer vërtet, sepse ti mund t'i bësh një like dikujt edhe për çështje miqësie, po kur ti e shpërndan atë materialin që ka realizuar një mik, një mikesh, do të thotë që e vërtet e ke pëlqyer. Për krajen, se ka qenë diçka shumë e rëndësishme për mu, e kështu që ajo që përmenda do të thotë ma hiret, në çfarë rrethona, ashtu është realizu tepër, po... Pas ka patur vështirësi, ne shumë të bukur nga jashtë, po ti pas ke kaluar për i peti... Po, definitivisht, se ka qenë afati kohor shumë i kufizum, po shpresoj që video në arshme ta kemë edhe kohë në dispozicion, edhe kështu që mi realizu nga dalë edhe ma...
me marrë më shumë. Shko, biseda po shkon me të vërtet shumë bukur, unë them që të ndërpresim për pak reklama dhe nësë të na i lejo. Me që po shkon bukur. Me që po shkon bukur. Do që ndrosh edhe pak minuta me ne? A tjetër. Shkojmë publicitet. Jemi rikthyer në studio, jemi me të ftuarën tonë cila ka ardhur nga Prishtina Enkas për këtë program, për emisionin tonë të mëngjesit, të Shkadrije Cenolli, e cila njihet tani më si moderatore në Kosovë prej disa vitesh, e së fundmi ka ndërmarr edhe emisionin e saj të ri në radio televizionin Duka Gjini, emisioni i sportit. Megjithatë, vëmendje pak më parë ne kishim edhe tek karriera e saj, kësaj here ndoshta ta përdorim termin modele se je modele tani më zyrtarisht e si imazh, më saktë, si imazh, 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 më qartë është imazh me Gesin. I markës prestigjioze Ges, ku, si që duket, Kadria ka tërhequr vëmëndjen e të duhurve, apo jo Arion? Jo, vetëm ka tërhequr vëmëndjen, po e ka vazhduar dhe e ka mbajtur vëmëndjen, se nuk është e lehtë të mbash, mendoj se është me vështirë të mbash një projekt e të gjatë, sa të tanisësh, apo jo? Po, definitivisht. Fillime si që kom të regu dhe maherët, gjithë këj bashkëpunim ka ardhë krejt rasisht, ata më kanë kontaktu, edhe më kanë thonë, I like it your face, edhe one, mua, kumë gjatë gesi mu, edhe më ndeje më kanë dërgu edhe për mes emailit, dhe thotë që dëshirojnë një bashkëpunim, më dëshirojnë fillimisht më i dërgu disa roba, kështu, edhe une mora krejt ashtë, krejt si të pa vërtit, diçka vabësh, okay, hajtë përshkruan dikush, edhe okej, bile edhe kom hezitu me dhonë edhe adresën e sakt. Kështë më da këtë vishtë të mëndë një stalker? Po, edhe kështu ka ardhë, më ndi gjitha senet më u bunë, u zyrtarizunë edhe kështu që tamam u bunë. Edhe sa i përket... Si fillim sa ndërtua strategjia, ti fole për Dafinën që bën make-upin tënë, fole për Jetonin që realizon fotot e tua, ka qënë strategjia jotja që të grumbullosh një grup njerëzish apo një tim, si të thuash edhe ti të realizosh fotot e tua për Instagram, ka qënë iniciative jotja personale? Jo, në faktikisht me këta bashkëpunaj shumate. Edhe kjo ka qenë, ma ndi kërë mi ka ndërgu ata do të thëtë koleksionin e parë për kampanjën cilë nuk kom pas mundësio në me shku se ata nuk kanë qenë të informum që vendi jonë nuk është i njohër për që është në liberalizimet të vizav, ma ndi është boj mundët që më realizu këtu. Ma ndi unë e njëmë njerëzit cilë të kom bashkëpunu gjdoherë, kom bashkëpunu edhe për këto raste dhe ma ndi si që sejka dhe mahiret ju ka pëlqy edhe atyre puna ja zakone shumë, kështu që kemi vazhdu. Sa e bukur është, besoj të jesh ambasadori një brendit saktuar, a ishtë besoj se është me përgjegjësi dhe me pengesa nga ana tjetër, sepse ti për shumull, po tani po të marrë një tjetër brend ndërkombëtar, shej një tajer, një veshje shumë të bukur të kavalit, dhe do të blesh, ta veshësh, të pëlqen shumë, nuk ti nuk e bën dot këtë gjë. Jo, edhe qka do që muj me bo kombinime, qka do që du me bo, së me bo ndo një reklam tjetër caktume për ndo një branda, po qka do, unë e fillimisht do të me kërku leje, se pasi që në kontratë është të cikur kjo gjë, edhe po kështu saj përket edhe bashkëpunime tjera, unë nuk është se e cilësoj vetën si modele, ambasadore i bjene këtë rastë. Po, mendoj edhe për tjirat, po tashtë në aktualisht jenë mundësit shumë të hapura për bashkëpunim edhe në tregu ndërkomtar, kemi mjaftë shumë brende që nashkrujnë baza ditore, mund të themi, për bashkëpunimet ndryshme, po ajo gjë normal që të merë ko jashtëzakonisht shumë. Të fokusohesh, pra. Do të thëtë si punë ditësore që të bësh do ditë foto, të reklamuash, andeknej, po kjo është diçka që mu më ka pëlqy gjithdoherë, nuk është pëse unë e kom pretendu me qenë ambasadorës e modeli e Gesit, normalisht që kjo është andërës të cilës. Unë shpresoj që kur përfundoj... Antë do thua, sa andër e kam pas njerëzit që të kanë rrethuar, apo dhe që së të kanë rrethuar dhe sa shtuar zilje e tyre... Ka pas gjelozira, apo jo? Tani që ti e bërë modeli e Gesit. Faktikisht, mu më ka gëzu fakti shumë që të na është pa, do të thëtë, influenca shumë e madhe e vajzav, që e reklamojnë branding Guess edhe me etiketime gjdoherë, sa që ka vrejtë edhe kompania në fjallë, në basë lokacionev të etiketimeve që ju ka shkru, jam njëtën ku jam shumë e lumëtër edhe shumë krenare që do të thëtë... Ke influencuar dhe vajzat të tjera drejtë brendit. Që është po impakti.
është po ajm pak do kishëm kët fush, edhe po fakti që pse ty dhe jo një tjetër për shkakun. Në xhelozi të vogël që s'e ka pas. Po nuk e di, edhe unë vet ajo kam thon, edhe pse unë njifna bajgë që kam vet besim, po në ato momente kur unë do të thotë jam kontaktuar nga Gesi, kam thon, kum gjat Gesi mu, a më kupton? Kadria jone është që është fat jashtë. Ma më ka kontaktuar Guci, po nuk ishte Guci, ishte Guci. Ishte Guci. Ishte roba fake. Jo, nuk e di. Ishte roba fake Kadrioni. Jo, definitivisht është nga si shumë i madhe kur ti je inspirim për tjerët. Edhe shpresoj që fatin tem ose tonë diçka do që është diçka e mirë që të sjell jeta ta kenë edhe të tjerë, pse jo? A më shumë. Ja, ky është mesazhi që duhet të shpërndajnë vajzat edhe që duhet të tregojnë që mund të jenë paqësore me njëra tjetrën edhe ta kenë zemrën të hapur, se kjo ka rëndësi mbi të gjitha. A mendon që këtë pjesë të po themi të qenurit imazhi kompanive të ndryshme ta zhvillosh edhe më shumë në të ardhmen tënde apo tani fokusi jot është kthyer prapë nga televizioni dhe ndoshta pak më në hije do të qëndroj kjo pjesë? Jo, televizioni faktikisht është profesioni im, ndërsa kjo pjesa e imazhit Gesit nuk e di sa do zgjat, unë faktikisht tash e kam bërë kontratën e dytë edhe për një vit tjetër, mandej nuk e di çka ndodh, mandej na kemi shumë plane. Gjelo është 50 vjeçë? Po, nuk pe parashikoj. Mandej në bas kësaj, nuk e di, në shantar me në afer, kom plan edhe të bëj një biznes me të apse jo, po nuk ka ende diçka konkrete, kështu që nuk po munden me japë dhe matikër informacion. Gjitha robat për vete i mban, apo dhe i falë? Se kështë disa një kesha ke bërë të lumtura. Ka të luar të shesi. Jo, Andi, jo nuk pisha se po kom mjaftush me vendet, ku mi përdur, kështë që veç ka është i mira, kësaj që s'po kom mundësi asë njëherë me blej kur gjo. Po mi, në një mikesh të këtu ke bërë të lumtur, besë me në një dhurat. Po. E mi mund të themi. Jo me hapër, jo me zemër gjë. Për njëzë dhe që më njojnë e din, kështë që... A i përzjet vetë veshjet? Po. I përzjet vetë. Bëj përzjetjen. Në basë stilev që kam pëlqen me vesh, normalisht që e mendoj me heret edhe që kam me vesh edhe për emision, edhe për fotografi që shkë me dalë që ajo, ma ndi... Andra e gjdo vajze të hapi një faqe interneti dhe t'i blejti gjitha pa para. Po, dua këtë... I dua të gjitha t'i gjitha, po besoj që t'ka hequr dhe një dhimbje të madhe koke që është veshja në ekran. Po, definitivisht po. Kjo është shpëtim. Është shpëtim, tamam. Edhe ekonomikisht, tamam, më saro. Që dhe këtu ndiko. Atë pagën mujore e përdorim për obligime ndaj bankës. Jo ndaj veshjeve, po. Jo ndaj veshjeve. Kadrine, të falenderojmë shumë që ti ke ardhur në program sot. Edhe ishte shumë kënaqësi që të kishim në intervistë. Besoj, Arion, është më e bukur shumë kështu kur e sheh live se sa kur e pam në një video Skype që kishte internet pak të avasht. Nuk është më e bukur sot. Nuk kishte dhe nuk ka dyshim. Faleminderit, po ka qenë kushtet ashtu rrethonat moralizuar ashtu. Po pra se pra ka qenë e rëndësishme që kemi pas mundësi të bisedojmë kjo ndoshta. Unë tek Adria nuk do veçoja vetëm bukurinë, që absolutisht ajo është e dukshme dhe gjithë publiku e sheh çdo ditë në ekran dhe çdo ditë jo vetëm në ekran, por edhe në rrjetet sociale, por thjeshtësia dhe sportiviteti që karakterizon jo shumë njerëz, ç'është e vërtetë. Edhe mençuria, është një vajzë shumë e mençur. Këtë thua ti, unë nuk e njoh aq shumë, po kam besim absolutisht tek verdikti yt. Shumë faleminderit Adria. Faleminderit shumë, edhe nga ju është e vërtetë kënaqësi shumë e madhe të jemi përsëri bashkë. Shihemi së shpejti. Faleminderit, me siguri këtu jemi dhe ndoshta do të kemi mundësi ne gëzohemi për arritjet e tua, kështu që edhe do t'i diskutojmë ndoshta pse jo prapë në program. Patjetër, me shumë kënaqësi.